2026, rreth orës 14:50 minuta, në rrugën Balldren Torovicë, nga persona të paidentifikuar, është qëlluar me armë zjarri në drejtim të automjetit që drejtohej nga shtetasi Kreshnik Mujeci. Me marrjen e njoftimit, në vendngjarje kanë mbërritur menjëherë shërbimet e policisë dhe ato të emergjencës. Për të hetuar dhe zbardhur ngjarjen, u ngrit një grup i posaçëm hetimor me specialistë të hetimit të krimeve të rënda në Drejtorinë Vendore të Policisë Lezhë, Departamentin e Policisë Kriminale, si dhe ekspertët më të mirë të kriminalistikës, të cilët nën drejtimin e prokurorisë kanë vijuar intensivisht veprimet hetimore në vendin e ngjarjes dhe një sërë veprimesh të tjera me metoda proaktive në funksion të zbardhjes dhe dokumentimit të plotë ligjor të saj. Autorëve. Dhe si rezultat është identifikuar njëri prej automjeteve të përdorura nga autorët i markës Audi A4. Në vijim të hetimeve të thelluara dhe profesionale, analizimit të çdo prove që lidhej me ngjarjen, u bë e mundur identifikimi i autorëve të dyshuar dhe konkretisht shtetasit AM, 22 vjeç, FM, 36 vjeç dhe RM, 23 vjeç, banues në Lezhë. Nga dinamika e ngjarjes rezulton se automjeti i markës Audi ka mbajtur në vëzhgim lëvizjet e shtetasit KM. Dhe më pas një automjet tjetër i tipit Volkswagen, pa targa. Dyshohet se i ka prerë rrugën makinës ku udhëtonte shtetasi Kreshnik Mujeci, së bashku me bashkëshorten dhe personat që ishin në automjet kanë qëlluar me breshëri armësh në drejtim të automjetit të tij. Nga veprimet e mëtejshme hetimore, dyshohet se vrasja ka ndodhur për arsye gjakmarrje. Hakmarrje. Hetimet vazhdojnë në mënyrë intensive në drejtimin e prokurorisë për dokumentimin e plotë ligjor të saj. Për sa i përket autorëve, pas identifikimit të tyre, nga ana e strukturave policore janë ushtruar kontrolle në disa banesa dhe ambiente të tjera, por nuk është bërë e mundur gjetja e tyre. Këta persona janë shpallur në kërkim. Operacioni vijon në terren ku janë përfshirë forcat speciale RENEA, forcat kombëtare të sigurisë dhe strukturat operacionale të Drejtorisë Vendore të Policisë Lezhë me qëllim lokalizimin dhe kapjen e autorëve.